Edhe kafe çka po bëhet. Mirëmëngjes, miq. Të të rrojë burri, të të rrojë gruaja. Ju rrofshin fëmijët. Paçin fatin e Marigos. Sot do mundohem t'ju tregoj ditën time meqë më keni kërkuar kaq shumë, edhe unë u emocionova që juve ju intereson kaq shumë çfarë budallaqesh bëj unë gjithë ditën, do mundohem t'ua tregoj sot. Mm. Tani jam ballkon për shembull, ja ballkoni, ja vetvetja, kafja. Oh, shi ça kemi këtu. Oh, moj shegë lezhjane, moj sirenë e detit. Shegë, unë vdes për shegë, është fruti im i preferuar. Këtu kemi limona, që të jetojnë sa më gjatë. Kokë, ore, kokë, kokë, jena të mençëm. Tani po i bëj mëngjesin djalit. Uh, i bëj mëngjesin djalit. Uh, sepse Viki ishte pak si pa qejf dhe pamë të arsyeshme mos të shkojë në shkollë sot. Edhe do hajë çuni, gushpo me mëngjesin. Nëse unë sot dhe mund të kisha fjetur se ai e bën dhe vetë mëngjesin, po kur mësohesh me një orar, mësohesh me një orar. Jemi te ky momenti që duhet ta shtypësh shumë fort pastën e dhëmbëve që të nxjerrin ai pikë. Po pse ta hedhim? Ta fal njeri kaq? Jo, mi deri në fund. Më është dhe. Ja. Ti edhe më dhe i çikë. Ja. Gjirokastra pikon. U bëra, u vesha. Uh, bëra rutinën e skin care-in. Tani, më sepse më bëhen kështu veshët si në avion, s'e marr vesh. Tani do bëj një makia, një makiazh të lehtë. Me aq sa mundemi, domethënë. Do bëj këtu në tualet, sepse në dhomë ka ardhur Viki dhe ja ka futur gjumit. Edhe mos ta bezdis, mos t'ia ndez dritën. Po bëj një makiazh të lehtë fytyrës. Ja ku jam, si sa e mirë jam. Po pres çunin tani, që ta çoj deri te shkolla. Edhe... Shumë. Më kujtu që kur ka qenë djali i vogël, i kanë pas thënë, kur vura unë ato syzet, që kanë syze nga larg, i kanë pas thënë shokët e futbollit që njëherë ka jo.